që aqa galate është këtë vëndërë. Asa mbje me qesh më mërë dhe. Kjo është Barcalet me dy etapa, që ta thonë gjysme të një, prejtë dhe qesh më vonë, edhe qanë. Kemi të gjuar deklarata ministra, shkuri ministra këtë vëndërë, që shiro, kjo pun do bëtë që dhe, marrë dhe kjo mua për, apë jo. Mos të flasë mo. Dhe jo, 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 e të dëpsës. Se kemi shumë turqinizme në Shqipe. Ndërko, do të shkojmë në zanë e Gramshit, zyra arsimore e Gramshit. Në emiratet e bashkuarat e Gramshit. O, je, në shtetet shqiptare, ka Gramsh, ka Bektashi, ka dhe Tiron, ministri. Pra, ato janë lëmë veç, komplet. Ka një diplom, një mësues, apo mësuese, që vërteton në përmjet kësaj diplomës, që është e aftë për të yrë në konkurs për qenë titulare një shkolle, për të drejtuar atë, pra ka bërë kurse, trenime, specializime, engas për qenë titulare. Dhe sigurisht, për qenë titulare një shkolle, duhet qysh një konkurs. Ka vetëm një problem bogën, që Gramshi si ka hapë kur të konkurse. Ka legislacion tjetër, komplet është land tjetër, është principat tjetër. Dhe janë plot 13 mësues që ka 13 shkolla, kështu drejtore atje, që janë të komandum. Se se zdo këtë drejtore i zas atje? Po një me kemi thënë që Gramshi është i Liechtensteini. Êshtë veçmër, veç. Pra ndaj po them. Nuk e dija ka kompetencë për shumë Manasiliu si ministrë e rësime. Po jomër po të thema se pëtë njëri fare për këtë punë. Po kush? Orë janë veç ato, janë principat, janë veç kanë. Oke. Qëndroni aty.